unë nuk t'i kisha bargj të latë. Çfarë brengos shpirtin e aktores Egla Ceno? Më ka ngelur peng që ai nuk arriti të jetoj. Për kë vuan zemra e Saide Buzit? Por nuk duhet që të më lesë njërë vetëm. Se Luan Topi, të shtunën, ora 18:10, me Eriona Rusin.